ti nuk keni vend. Bëllë gojen. Mësë bëtë gjesë të këtë 30 shohën. Ja, përdo mi apo një pëtër shqipës, përdo mi amot inteligencën, a bënë? Nuk pun të thuash mua, jo ti pas kush këtu, të mas të inteligencën, se nuk e bëndonë. Ti më sëmë thujmë më mësë, pra. Flasin, oke, me mu mësot flasin. E ke gjishti, kush për mërë. E ke gjishti. Të pruar ti. Qa, kush e ti më lejë? E filova unë? Qa, ti filova? E filova unë? Unë jam unë. Ti si kërkush. Unë jam unë. Ti mua, sori. Respekto komunitetin, sepse je pa respekt. Lojat me mu. Loj? Kish. Të betojnë. A strategi. E disit kam, ti e më i leti për mu. Me ty nuk e bëjmë me kishtë. Heke kishtë. Heke kishtë. Në da për shumë me dorë. Heke kishtë. Jasë me dorë. Me dorë. Më një femën se kjo, në tukë në me i lidhje. A do në ti me më provu mu? A ku do në ti e buri martuar? Se po provokon se ti nuk e denë në qfarë buri ja. Ti nuk e denë. Je buri martuar. Dhe je një balaqa nga okat dhe kite të kam. Ti nuk e denë. Se unë e di qfarë tipi është aja. Kështë që nuk e jetë në ato loja me mu. Se unë e adi lojat. Nuk dorëzohesha. Më dhe me gjithë trupi sot. Si kërë diçka? Qënë të gjesta? Si kërë diçka? Asë njerë posh me një klip. Është puna ime. Po, është puna ime. Është puna ime. Kryo diçka. Bra, je normal. Për zotin, e normal më. Se më të mund të revesh, pa, je normal më këto veprime. A je normal. Qasë mirë me mu, e shqipe. Nuk je normal. Qasë mirë me mu, po ta. Qasë mirë, se ke gjithë përsunë në gabumë. Më vjen turp që po fletë. Ti, me së cilin banore, ko ato adin, hajde vish pak ti, i din gjërat me thuaj, si shkëm kja me këtë. A bedin, me nëzirë pisit cilit, si to ota, që me kone mirë, po një të nko mi përdur. Êshtë konflikt, sepse metit nuk jep njeri vëmëndje. E, pro, e pse? Të të temu, më tepër, se bëm filmat të mprojma. Më tepër se një mashtu me barë. Se bëm filmat të mprojma. Unë si kam qekë të gjira, a ti vdes për me vëmëndje. Ti vdes, ti vdes, ti vdes, ti vdes, ti vdes. Një meshkët me barë, që nuk kanë kujdes për vetëm, nuk me përqenj. Me thonë, ti më sushtrosë se ki trupin si bjerando. Jo, nuk po të më sushtrosë, po të jam motivim të sushtrosë, të bësh si a i. Të dhem koka? Vesh një atri kapitet e kompozit një farë pauze. Kur të duash ti? Unë jam këtu. I ke mungu respektin grustate me atë që më dhe mua. I ke pimut, i ke mungu respektin farë. Stop! Mësu kap të të gruja jam. Kushete, kushete, kushete. I këtojs, i ke fliti. Hajt, jo qëka. Po, unë jam... I ke letu dy libra, vjen këtu kështë. Fix, dy libra kam lezuar. Po, shiko, po, shiko. Dy libra kam lezuar. Jep, se më na ikon. Tipat si ti, harru që përshtotet me na ideol. Harru, harru. Bëll burr dhe mosu bëj femër. Qfar unë e bobe jam, a qfar burri jam. Bëll burr dhe mosu bëj femër, kaq. Se për burr, e unë e di qfar burri jam. Ti, as burr nuk je duke qenë se e marrë me gjitha femrat. Kjo ishte që e skaloj fare. Pastaj ky, reagimi këti ishte kështu. Tipik nga këta burrat e vegjel, burrat cakët e vegjel, që thonë a e shefti, a jam burra, po nuk jam, a më provon t'i mua. Mësi përdojni këto tjerë me tullta për loj. Ti e shumë i nevëriqëm. Ti e shumë i nevëriqëm. O, ti nuk e din sa depresive je, ti nuk e din që shden televizor. Se ti, për me njof një burë, dhësht me posë burë. Po ti s'ki burë, për me njof një burë. Kështë që mësë falë që të sërë, dhësht me posë burë. Qërë zoti që ke vetë mjekrën e burit, sa si gjë tjetër nuk e burë. Ka përfundu pushimi për ty edhe për krejt këtu. Sko më pushimi Maldive. Sko, sko. Jo s'foli, one, nërmal që foli. Kinave që je seksi, qëka tjetër e do? Qëka tjetër, bam, bam, bam. E do në atë bolë se do të ofendoj prapë. Gënjen, në kuptimin që jo po ti nuk më da caron, do të mua. Ometi, ndërko ti e caruar, a kuptohë se qa je duke folur. Mune së ofendoj kërta. Ti e turp. Ti s'din. Turp për familjen që mund ka pa. Po të e për familjen time. Po, turp për familjen time që t'ka pa ty. Mëse për mën familjen tem, kupto. Je, fol për këtu. Fol për cilitor, mrena shtis. Mësë për mën familje. Mësë është nivelli ull. E po në ftyrën tone. Bye bye. Ty të njën turpi. Bye bye. Kiss. Dhe po u dha video do ishte shumë mirë. Kiss, kiss, bye bye. Kiss. Merë pak ajer, ande. Merë pak ajer, qepe. Ciao, ciao, ciao. Ndjepat. Ciao, ciao, ciao. Erne qepës. Ciao, ciao. Ciao, ciao, bye bye. Ciao, ciao.